Mirë se vini në shtëpinë tonë, e cila ka nisur të gatuaj. Po, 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 Anjeza, mu doqë. Po, çfarë po gatuan, more Flori? A ti e di, Anjeza, që kur vjen dimri, kush është qefi dhe dashuria më e madhe e shqiptarve, pa. Kur bëhet ftohtë, kur fillojnë shirat, kur kemi ato dëshirat e mëdha të rrim në shtëpi. Zakonisht shqiptarët i bënin ditëve të hëna, ka filluar tani bëhet hën marrë më kurë të përmë shtë ditë. Dhe do të flasim sot pra si që mund të shini për fasulet, llojet e fasuleve, mënyrën se si ta zgjedhim, si ta gatuajmë shishëm, përveç recetave tradicionale që ne kemi, të cilat janë të shumta në vendin tonë. Do të flasim edhe për fasulen e zezë, një fasule shumë e veçantë, e cila përdoret kryesisht në Indi dhe Azi, madje hahet çdo ditë. Fasule në fakt bën pjesë tek familja e bishtajorëve, është le të themi një perim me super vlera. Do të flasim pak më vonë për gjitha vlerat e tyre si me nutricionistët, si dhe me informacionet tona. Megjithatë, vlen për të theksuar që shqiptarët e duan më së shumti. Dhe bëjnë shumë mirë në fakt, nga ajo që ne kemi përgatitur sot në emision, nga hulumtimet paraprake, mësojmë që fasulja duhet të konsumohet, duhet të hahet e të shijohet në shumë forma që do t'i përcjellim gjatë ditës së sotme. Por Anjeza, si çdo e mirë, fasulja ka edhe një gjë të keqe, dhe ti e di për çfarë kam fjalën unë, nëse ha një pjatë fasule, sigurisht që e keqja më e madhe është që kosh edhe të dytën. Në rregull. Mirë, ndjekim edhe disa fakte interesante, po kaq të bukur as ajo që tha Flori. Populli ka thënë se fasulja ushqen trimin, dhe mbase në kohën kur ka dalë kjo thonje nuk njiheshin vlerat ushqyese dhe kurative të fasules. Por në ditët e sotme ky ushqim tradicional nuk gjendet më vetëm në kuzhinat e të varfërve. Fasulja është kultura më e rëndësishme e familjes barishtore. Ajo është gjerësisht e përhapur pothuajse në të gjitha vendet e botës. Lidhur me vend origjinën e saj, ka patur mendime të ndryshme për një kohë të gjatë. Deri në shekullin e 18 mbizotronte mendimi për origjinën nga Azia, por materialet e grumbulluara nga ekspeditat e ndryshme përcaktuan përfundimisht origjinën e saj amerikane. Në Meksik dhe Peru gjendet edhe variacioni më i madh i llojeve dhe formave të fasules. Ekzistojnë 40.000 varietete në botë, por vetëm rreth 70 lloje për konsum të rregullt. Mendohet se në mbar botën ekzistojnë rreth 70 llojet, tek ne më shumë njihen fasulja e bardhë, fasulja e imët, fasulja e kuqe dhe e verdhë. Gjithashtu njihen edhe varietete që kanë marrë emrin e qyteteve, si fasulja e Dibrës, pllaqia e Korçës e të tjerë. Rastësi apo jo, por fasulja e kuqe, e cila ka ngjashmëri me ngjyrën dhe formën e veshkave të njeriut, shëron dhe ndihmon në funksionimin e veshkave brenda trupit. Ndërsa për sa i përket fasulës së zezë, studimet e fundit tregojnë se ndihmon shumë në tretjen e ushqimit dhe veçanërisht zorrës së trash. Fasulja ndihmon në reduktimin e rrezikut nga diabeti dhe sëmundjet të zemrës. Gjithashtu pastron trupin nga toksinat, kolesteroli dhe estrogjeni. Nga specialistët e shëndetit rekomandohet të konsumohet edhe fasulja e tharë organike, e cila paraprakisht duhet të zhytet në ujë për të qëndruar disa orë dhe më pas të gatuhet. Kemi ndjekur faktet interesante për fasulen, ose siç më pëlqen mua ta quaj ndryshe, groshën, dhe për ta materializuar sa më mirë këtë në recetat e kuzhinës, kush më mirë se sa një anvis si Florenca Reçi mund të na e prezantonte. Përshëndetje Florenca. Faleminderit. Je veshur shumë bukur sot. Faleminderit, faleminderit. Mirë se erdhe e dashur. Faleminderit. Fasulet besoj i gatuan në shtëpinë tënde, e ju a jep edhe niprave dhe besave, edhe fëmijëve veçanërisht. Tani çfarë do na gatuar sot? Me çfarë do ta nisim? Sot kam menduar të bëj si gatim të parë krepa me fasule. Krepa me fasule. Pak Francë, e lidhur edhe pak me Shqipërinë edhe me këto vende që i pëlqejnë shumë fasulen. Është një gjë e veçantë, mirë është riskosh, por kur shikon që del një gjë e mirë, pse jo mos ta përdorësh. Krepa me fasule ose, domethënë, motra më e ngushtë e krepës me fasule është byreku me fasule, a një zë? E kemi ose lakror me fasule, por unë mendova krepa me fasule. Të gjithë dinë që kur nëna tona bëjnë fasulet në shtëpi, tepron ndonjë pjatë, ja gjejmë vendin me siguri e njëzë. Pa tjetër. Petanik me fasule, shumë i mirë. Dhe është i mrekullueshëm. Është i mrekullueshëm, po. Tani, është një alternativë mëngjesi, kjo që ju po realizoni, krepat me fasule, dihet tashmë që fasulet përdoren edhe në mëngjes, nëse kujtojmë mëngjeset londineze amerikane, sidomos gjatësinë së dimrit, kanë fasule në përmbajtje. Gjitur me baconin e ri zakonisht, ëh? Gjitur me bacon. Fasulet i kemi ngrënë dhe në zbor, në ushtri. Po i kemi ngrënë nga e keqja, o Florenca, nga që ishte më e lira atëherë dhe sigurisht që nuk ja dinim vlerën dhe janim nga e keqja. Por sot kur i kuptojmë vlerat, i kuptojmë të mirat që fasulja ka për organizmin.
pak sepse nuk ka vetëm ato anët negative. Po, di shumë mirë për çfarë kam fjalë. Po, edhe Anjeza e di. Mirë. Kërenca themi për bërësit e recetës, do të kemi për krepat sigurisht qumshtin, miellin, vezët, ndërkohë që për mbushjen Florenca do të përdor pak selino, domate, qep dhe sigurisht fasulet dhe djathin e mirë të picës. Pak e guximshme selinoja, Florenca, lidhet selinoja? Jo, selinoja përdoret te fasulet. Ashtu? Po. Mund t'i hedhim ne një deg selinoje fasuleve që kemi vënë të zihen, kemi karrotën brenda, pak specë të kuq, edhe qepën, për të bërë krepat aty duhet kishim hedhur dhe qepën të zihente. E kam hedhur. E ke hedhur? E kam hedhur. E ke hedhur. Ndërkohë që përveç Anjeza, je artiste, je artiste. Do më thënë, karotën, i thash unë Anjeza ta hidhte. Nuk e dinte Anjeza. Anjeza vetëm e qëroj, me thëmë vërtet. Po mirë, shumë i punën më të vështirë ka bërë. Ndërkohë që Florenca, po të duash, ne kemi gati fasulet që ti përdorim për mbushjet? Jo, unë do marrë këto që po bëhen këtu. Shumë mirë. Nisim nga puna, bëjmë brumin e krepave fillimisht. Ndërkohë ato do vazhdojnë të zihen. Mua më duhet qumshi fshiri. Po, patjetër. Po, dhe një gotë lutem. Patjetër. Me siguri do duhet dhe miell. Pa tjetër mjeli, pa kryp, pa kësheqer, edhe një kokër vez. Të gjitha i kemi. Vez, kryp, kësheqer. Po një qik, edhe në qik uj. Edhe pak uj. Po. Gjithë kërkesa që nge sot. Po. Lorenzo, po kjo krypa si kur s'po delë këtu. Ja, dela e po është kështu nga këto krypat elegante, i themi ne. Po, shumë elegante që i ka, po binin këto kokrat shumë të mëdhaje. Po jep në të kundët, në fakt me gjitha të, në të jetim edhe kryp nga joja njëzë. Po, pra, pa tjetër. Më mja. Në regu, mjafton, pak sheqer të një dëmë flori. Po, te uta, në shkom në market për dy... Për 2 gram sheqer, Flor, kemi marketin. Hadi, po ikin supermarket. Është rritur mirë që një në shtëpin tonë. Dhe kjo go, do edhim një 4 lug mjeli, që të përzime qumshin. Tani, ke hedhur qumshin? Ola qumshin, hodha dhe një 4 lug mjel. Sa sheqer do një lutën, me sy apo me mas? Me gjitha të qese të madhe. Po, e vënga që e mora të marketin të usës. Pak, me i pak e dora. Bol, sa shumë hodhe mërë flore. Shumë aq, që nge shoqja ime ngusht. Mirë, një minuta e të tuk e fasulet se mirë i bën. Bravo, Florenza, që nuk përdore shumë sheqer. Armiku kryesor i organizmi. Ashtu, thonë, thonë. Sheqer i bardh është... Po një jetë kemi ngrënë, një jetë kemi ngrënë në mbëlsira në basë gatimeve, kemi ngrënë asë i gjithë nga ka gjetur. Jo, jo, nga ka gjetur që qkeme të, prandaj gjithë ma... Nga nevojnë, nga diabeti, nga shumë të mundje tjera. Thonë që truri për shumbull, varsit më të madhe, mund të kryoj jo nga drogës, po prej sheqerit. Do thujem vezën. Tani, më përqenë mënyra se si ke përzjedhur ta bësh brumin, në fillim në ta skripën dhe sheqerin, më pas vezën, në anën tjetër? Përzjem mjelin me qumshin që të mos bëhet me kokra, dhe unë pasaj do t'i shtoj edhe pak uj, dhe do t'a hedh këtu. A, pra kështu bëhet brumi krepave? Unë këshu e bëjt, tani ka disa mënyra. A, la Florenca është kjo është kjo stilim. Florenca, e disa herë të kujtojmë kur përdorim ato erëzat e tua? I kemi atë dy erëzat e tua. Ta ke ardhë duar bosh, asë një erëz, asë i lullë. Jo, kam sjell sot, ullin pa bërtham. Po fiks që të shkojnë me fasulet, ullin të tërshit. Ullim pa bërtham, sepse konsumohem më mirë, edhe hasat duash. Nuk rritë lovesh heqja të bërthamën. Po. Birë mua një zëtën? Ja. Ta bë këtë lugën këtu? Po, ma jep mua lugën, nuk ka problem, se kujdesim. Ideje mirë. Pak uj dua. Po, pa tjetër, ja. Ja, ku qënë ka këtu. Dëndimaj. Dhe pak vaj ulliri në tiganë të bëjmë krepat. Bëjmë vetëm një krep sa për të treguar për që duhet. Mirë është që atë tiganin ka ljenim me gjallë. Po, kjo është specialitet i imë. Kështu është e sigur që nuk bëhet me kokriza. Po, me kokriza. Ja shiko sa mirë që u bëtë. Super. Dhe ku bëjt fjallë për brumin e krepave, dhije tashmë që aji është pak mëj lëngëshëm se brumrat që jemi mësuar. A një dhe pas sikur t'i bënim dhe i tigani krepave, jetë akord me mua? Kemi ne? Wow! Qërë se keni aty bënë speciale? Kemi digan krepash? Po, pra.
Shumë mirë. Edhe ai ngrohet më shpejt se ky një e ka një çik atë fundin. Po, edhe atë mund ta luash edhe më lehtë, ë? Për të bërë atë tentativën në fakt. Tentativën. Tash një tigan i holl. Një tigan i holl. Holl, holl. Në fakt ajo shkolla e kuzhinës për këto punë duhet, për këto gjërat. Dhe në fakt është shumë mirë që... Që si bëjmë do të gjithë. Kohët e fundit... Special, bravo, Flori. Kohët e fundit në fakt shumë ambisa edhe për kënaqësin e vetë, po bëjnë disa kurse e përsa i përket gatimit. Në një mënyrë shumë e mirë për të kënaqur familjarët dhe në një farë mënyrë e për t'ju rikthyer edhe një herë studimeve. Ka shumë zonja, Florenca, që bëjnë kurse. Kurse? Po, kurse gatimi. Një minutë. Ese të ndimoj unë, vazhdo, ti mos të prishet brumi. Jo, brumi nuk... Praktike. Praktike. Bravo, Florenca. Tani... Te koshi. Ja i bëm dhe krepat. Do të ndalimi tek mbushja, se ajo është e veçanta. Tek mbushja do të lyem pak krepin me... Me domate ose salcë në qofë se keni. Keni salcë këtu? Po, ne kemi çdo gjë, vetëm pa, ti shpre dëshirë. Është si modeli pizzës. Dhe brënda do të hedhim hargjat që kemi përgatitu. Po, e do të mbështjelim krepin në formë roleje. Edhe do të vendosim në furë? Apo po, në furë me pak djathë që shkrijet pizzë. Do të vendosim në furë në qofë se nuk e duam në furë. Atë djathin do t'ja fusim brënda dhe nuk e vendosim në furë. Po mirë, ne bëjmë një në furë, një pa furë. Si doni juve. Po, këtu anjë dhe. Si doni juve. Ashtu. Tani po tjetë për si doni. Ashtu e bëjmë. Ashtu e bëjmë. Ja, do të shikojmë sa krepa do në dalin këtu. Do në dalin. Ashtu da mund dalin shumë, po. Po mirë, në base si bëjmë të gjitha. Mirë. Në base si bëjmë të gjitha. Besoj që... Po, ky tigani duhet tjetë i nxehur. I ngrohur. Shumë që... Po. A, unë. Në fakt, unë desha po, pra, garë, brava, njëza. Mendojmë ne që receta të dalë e mirë, ashtu si që ke menduar dhe si që bënë në shtëpinë të ndërë. Mos tuash pasaj që vajta atje dhe së në kryuan kushtet. Jo, më ke thema të kur. Në fakt, Florenca është mësuar të gatuaj në shtëpinë tonë, gjithmonë prezente me këto recetat fantastike të mamas, që janë gjithmonë të shishme. Ka rënë fiksat, ka rënë dhe grosha. Besoj ki gatuar gjithë jetën, e? O, vdesim për fasulen, e fasulet janë speciale. Unë i gatuaj fasulet në mënyrë tradicionale. Me pastërma? Jo, me pastërma është gjithë tjetër. Unë e skuq qepën më vete. Po? Aty hedhe dhe domatet ose salcën. A, e bën me salcë. Mua më përqenjë zakonisht fasulet e bardha, e kam qef ashtu të bardha, vetëm me qepën të prerë dhe me karotë. Edhe pa salcë, pa... Pa salcë. Jo, se kam grënë në njerë. Pa salcë, ua, ma ashtu më përqenjë që bën, zien, ashtu bën që si palcë. Unë i zi fasule, deri sa unë gjithmonë në fasule kur i zi, unë hedh kryp. Po pasi i kam vendosur në darke, në ujë. Dhe në mëngjes, i aderdha të ujin, i shplaj mirë, dhe i vëtë zjej vetë me kryp. Tani, Florenca, më tërgo pak sekretin, si i bëndi groshët që nuk të bëhen kokrat veç, ujë veç? Se zakonisht... Asnjë gjë duhet të zjej në mirë. Asnjë gjë duhet të zjej... Nuk është ka të bëj me lojën e cilësisë të fasules? Jo, nuk ka të bëj me atë farë. Mjafton që ato të zjejnë. Fasulja në fakt, do të zjeja vash-a-vash. Në me thënë, në qopë se një tengjere me fasule, vendose të zjej për 2 orë, më falni, për 2 orë është shumë mirë. Por ne i bëj me tengjere me presion, me gjitha të shumë të mira bënë, vetë me uj me kryp, pastaj në kohën që kemi skuqur qepën me domatet ose me salcë, ja marim nga lëngu i fasules e hedhim ke qepa, atje, që në kohë edhe të zjej. Dhe pastaj pasi ka përfunduar e hedhim qepën me... E kuptava. Pra mami im me pak fjale pas ka bërë fasulin gjithmon nga bim. Mami, se ty të bëj gjithmon uj veç kokrave që pas ke zirë mirë? Jo, mos të vaj ashtu për mamë. Duke që nëse ty Flor të përqenë ai shumë, një ndikim ka përshtypjen ka edhe mamaja jo të mënyra se si i ka gatuar që të kanë shijuar gjithmon. Unë vdes për. Shumë beta i hedhin gjatë zirës karota. Edhe karota, edhe pak spec të kuq. E ose spec të kuq, ose ato farat e specit që janë tiperzash, edhe ato janë shumë të mira. Këshu që... Vetëm pak e kemi gati. Gati. Lor, bëje atë... Lëroje. E kemi lirë. Bravo, 1, 2, 3. Bravo! Nuk e prisja nga vetja. Uapse? Uapse, u lumë durava.
Ndërkohë edhe pak sekonda dhe bëjmë gati pjesën tjetër. Po, na duhet ai tigani tjetër. Po, të sjellim një pjatë, Flori. Po. Edhe vendosim një tjetër. Ah, sa herë mirë Florenca, ta bëj. Po, pra. Bëj brumë shumë mirë. Po. Special ka dal. Ti bën ata krepa xhi kështu. Po, pra. E rrotullojnë, po. Kur do? Më thuaj ti kur do të tajsh. Hiqe, po, hiqe. Ja, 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 edhe pak, edhe pak. Sepse nuk më pëlqen të ri kështu si e qullët. Në rregull, pak kërcë. Po. Tregojmë tani mënyrën e mbushjes Lorenca, sepse minuta të fluturojnë dhe më pas do të ndalemi të flasim për fasulet në të gjithë botën. Do ta bëjmë atë tjetrin, do ta hedhim atë tjetrin, po, hedhim të tjetrin. Po, e kemi. E vendosim atë dhe e kalojmë në furrë më pas. Do ta dalë pak më e vogël kjo anëza, po smërzitesh. Jo, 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 një minutë se bëj unë tani që. E, mirë, mirë. Krepat vetëm se duan durim. Duan durim edhe mirësh. Sidomos mirësht... kur i bën për gjithë familjen që duhet bësh pafund. Mund t'i bësh edhe në darkë, e gati, i lësh shtresa, shtresa dhe në mëngjes i mbush me çfarë të duash. Pa. Nuk është ndonjë punë e vështirë, por një anvis të mirë është një gjë shumë e mirë për t'u bërë. Mhm. Vazhdojmë me mbushjen Florencë? Po. Mua më duhen këto gjërat që janë këtu. Fasule. Këto fasule. Po. Po, duhet t'i kullojmë në një si. Ja, e ke kullojsen aty Flor. I shtohen vështërsitë dhe punët në kushinë. Flori. Më bëhet edhe kaçurela. Më jepni pak salcë. Po, patjetër. Po, patjetër. Ja, rrjetë. Dëgjoj. Lorenca, mirë, po sikur s'kan zier mirë këto. Po, po, përdor. Janë të zierat shumë mirë. Janë dora të zierat, Florenci, kemi të zierat. Kemi vënë. Po mirë, përdorim të zierat. Ja, unë do ta provoj një kokër, ta shikoj. Nuk janë zier, Florenca, por përdorim ato që kemi gati. Jo, nuk janë zier. Nuk janë zier ende. Përdorim fasulet që i kemi të zjera dhe po mendoja një produkt shumë të mirë që ne mund ta përdorim tek krepa. Këtë do ta përdorim jo tek krepa, do ta përdorim kur të bëj unë qofte me fasule. Wow, sa mirë. Po. Edhe fasulet të llaçi shkon shumë në tavë. Po, edhe do t'i shoqërojmë dhe me nga këto kremviçet. Atëherë më duhet kjo këtu. Special fantastik. Po marr këtë që është e zjera, një zë. Një end që ti ta kulloj Florit, lutem. Po, Flori, këtë nuk e bëret mirë fare, po çfarë që e ngacmove? Jo, nuk e ngacmove, po nuk e ngacmove Florin, të bëjte brumi shumë i ollë, na u doq direkt. Po, ta mirë pra, Lore. Se bëj fare, as e haun kështu siç është. Mirë pra. Më fal, ë? Jo, s'ka gjë. Unë përpoj që të bëja më të mirën time. A i keni hedhur krip? Të gjitha, i ka të gjitha brenda. Në rregull. Jan gati. Vetëm salcë nuk. Një minutë mos ma hiq pak atë, të lutem. Mos ma hiq. Florit, lutem, mund ta derdhësh atje edhe ta shplash pak. Dhe unë këtu do marr pak këto domatet, një çik të karotën, të cilën duhet ta coptojmë, se karota është e bërë gati. Pra kjo është një mbushje, një alternativë që ju mund ta bëni në shtëpi fare thjesht me fasulet, duke shumë i shtuar edhe përbërës të tjerë, përveç atyre që ne kemi vendosur në tryez. Pra, kjo si bëhet edhe pizza. Kur mbesin fasulet, Po mbete në njërë fasulet në shpite shqiptare, do kërë. Po, edhe mundet, them. Mund të mbetet edhe në shpine në ndonjë, ku di unë, italiani, po, në i... Jo, me së dhe ata i hanë. Lorenca, të lyej me salcë? Po, pak. Pak, a njëzë. Atë tasin që shplave, ku e qove, Flori? Kështu. Bukur, bukur. Hedhim kasulet. A, pa, pa, goja lënë, të lutën, Florenca, se s'po duroj dhëtë. Do ma falësh mua të krepë? Po, tani nuk e di sa veta do të ndani, po për qovë se ti e do të gjitin. Jo, do të japë një qapë vetë manjezës. Po, mirë. Se duhet të jenë një qik të butat të konsumoshme. Mund t'i bënim edhe kremoza. Po pra. Po nuk ka probleme edhe kështu që të ndihet mirë. Tani zakonisht groshët dhe anjeza sigurisht që nuk do më kundështoj këtu se është botërisht e ditur. Kanë pak lezete me pikante anjeza. Po, shumë, shumë. Nuk është e të prova kur them kanë lezet me pikante. Të marë pak selinon. Selinon e keni të larë? Po. Po, çdo gjë është e para larë. Më kënaq fare me këto pyetje. I keni larë, i keni hedhur krip. E di pse i mirë gatuaj. E di pse i them. Sepse ti dëgjojnë
teleshikuesit, që do me thënë duen larë. Pa tjetër, pa tjetër, është një formë për të thënë me lezet, do me thënë. Jo, se kam parë dikë, një herë rastisa aty në shpi, edhe tha sot për drejt do t'ju ftoj dhe t'hajmë pilaf. Po mirë i thashun, si që ishte nga pako, e hodhi në ujë për të zjerë. Ui, s'kam parë në njërë. Po për zotin. Ne orizin edhe e qërojmë njëherë. Po pra. Po, e qërojmë, mirim dhe koka. Edhe fasulet gjithashtu kanë procedurën e vetë të pastrimit, më pas të qëndrimit në ujë, si që shpjegoj Florenca. Pasaj atë pilafin t'i ëngre? Jo, nuk e ëngre. Gjeta një mënyrë që nuk i thash zonjës fare që si e bërë, gjeta një mënyrë dhe nuk e ëngre. Lajmërova dhe dikë tjetër, i thash mos e ha. Imagino të kishë bërë një salat, i thash mos e ha, i thash. I, pilaf, palat, kudes. Imagino të kishë bërë salatën, për shumë. Salat i jeshile. Palat. Shumë mirë. Me gjitha të edhe procedura që kalon në zirë, në një farë mënyre... Po, ja vret ato mikrofët. Aty flitin nga ekran. E di qërë krepi që është kjo, special. Po e bëj me dorë, jo me fikë. Po se oksidojt djathë. Opra. Lori, pak djathë për ty. Po falem dhe, tani Florenca, unë të prisa që të prisa këta krepin ty. Po, Lori, prini se tonë të të bëj unë gati krepin. Krepin. A, nuk që këta krepin? Jo. Lori, shishi mos fe ha. Në më se marrin në gojë. Se të duat është dojnë dhe ditë qka tjetër, nuk e dëshirë me pak salam me djatë. Kërë krepi është një krep special. Dhe gjo, nuk hazë qërë dhe dhe salami, të atishtë. Janë vetëm tona. A, tërë një qëllë që është tona. Shiko, të do të shëqërojmë me një domate. Je dakord? Jam shumë dakord, falem dhe e të një. Të bëftë mirë. Dhe më thënë, nuk shkoj dëmë kërë krepi që prish. Ja. Dhe e kemi gati. Nëse ne po i bëj një dekor në fur, e mbuloj me djathë, me lojët ndryshme të djathit. Po, djathice edhe... Të lumë shinduar, Florenca. Po të bëjmë dhe një gjithë bukur këshu. Pa tjetër. Dhe rëndësishme është të na e ha syri. Dhe kam përshtypjen që është një vakt i plot. Po, i mjaftushëm gogja. Po, e njëza, pse kemi ka shumë fasulën e? Kemi shumë sepse ka shumë lojët të fasuleve. Më të përdurat të këne janë të bardat dhe fasulja e kuqe. Po dhe këto plaqia, shumë e mirë tava. Por, ndërkohë edhe fasulja zezë, sugjerojë të përdoret shumë për vlera që e ka vlera fantastike. Po, pa tjede. Lorenca, jemi gati për ta servirur, për ta përfunduar këtë recetë, se të kemi edhe dy recetat të tjera. Sa ti vë pak majdanos, po si kur të vendosim dhe dy ulin këtu, ishte speciale. Ndërkohë që ne shkojmë të ndjekim lojet e fasuleve, Lorenca, me që bëdhe po flisim për këtë pjesën, i vendosim dhe ulin e shërbim pjatën ashtu Në mbar botën ekzistojnë rreth 70 lloje të fasules, por në vendin tonë njihen vetëm disa prej tyre, ato më popullorët. Më e njohur dhe e kultivuar është fasulja e bardhë, fasulja e bardhë e imët, fasulja e kuqe, ajo me ngjyra të ndryshme dhe fasulja pllaqi e madhe dhe me ngjyra. Një fasule konsiderohet e keqe dhe e vjetër kur ajo ka vrima të dukshme të insekteve, të thyera apo të ndara të dukshme, është me ngjyrë të zverdhur, jo natyrale. Këto edhe në gatim kërkojnë shumë kohë të zihen. Ndaj mos bini pre mashtrimit. Një fasule e thatë është e mirë dhe e sezonit, kur është e plot nuk është një të dukshme, si vrima insektesh dhe lëkura e saj është me ngjyrë të mirë natyrale. Fasulet e bardha janë shumë të ushqyeshme dhe ndër më populloret për konsumatorët shqiptar. Fasulet e kuqe janë të përsosura për të përdorur në salat, sanduiqe ose salsa dhe kanë filluar të bëhen pjesë e kuzhinës tonë. Fasulja e zezë ndihmon në tretjen e ushqimit, si dhe ka substanca që eliminojnë bakteret e dëmshme në zorë. Fasulja e zezë është një antioksidant shumë i mirë për organizmin dhe përmban omega 3. Fasulet e zeza janë të pasura me antocianin që ndodhet edhe të boronica. Këto lloj fasulesh janë përdorur gjerësisht në gatimet meksikane. Ato janë të përshtatshme për përgatitjen e pureve të fasuleve dhe supave. Fasule laroshe ose fasulet me shumë ngjyra janë karakterizuar nga ngjyra bezh, ndonjëherë tentojnë drejt ngjyrës së kuqe, me pika të errta kafe apo të kuqe. Një nga varietetet italiane është ajo e rajonit Vigevano. Njihet gjithashtu edhe lloji larosh gjuhë zjarri me vija të ndritshme të kuqe. Fasulet të bardha spanjolle janë të njohura dhe si fasule korona.
ka shumë lloj shmëri të variteteve të bardha me dy ngjyra, me pika ose të kuqërremt. Ato i rezistojnë sëmundjeve dhe nuk ka nevojë për shumë plehra kimik. Fasule me sy janë shumë të famshme. Ato karakterizohen nga ngjyra të lehta të bazës së fasules dhe nga formimi i një njollë të zezë në pikën ku bashkohen. Pikla ngjarë me formën e një syri, ndaj kanë marrë edhe këtë emër. Fasule mung janë nga India. Ato njihen edhe si bishtaja ose fasule indiane. Ato quhen soje gjelbër, por ato nuk kanë asgjë të përbashkëtë me sojën e verdhë. Në kuzhinë ato janë të përshtatshme për përgatitjen e supave apo garniturave. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.